Kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi se më 12 prill hyr në fuqi marrëveshja për lëvizje pa frenime për zonën ndërkufitare me Shqipërinë. Në një postim në rrjetet sociale, kryeministri Kurti shkroi se ministrit të brendshme të dy vendeve kanë nënshkruar protokollin, duke mençuar lëvizjen e lirë të qytetarëve që janë në kufim në 26 vendkalime të ndryshme. Kurti nënvizoi se mbi 200.000 shqiptar të Kosovës dhe Shqipërisë që banojnë në zona deri në 30 km nga kufiri toksor që kanë të drejtë të kalojnë kufirin lirshëm dhe të qëndrojnë në zonat kufitare për arsye sociale, kulturore, familjare të tjera. Kjo marrëveshje sipas Kurtit thellon më tej bashkëpunimin ndërshtetëror dhe lehtëson veprimin e qytetarëve në dy anët e kufirit. Mundësohet lëvizja e lirë qytetarëve në zonën ndërkufitare Kosovë-Shqipëri. Ministria e Brendshme e Republikës së Kosovës dhe Ministria e Punëve të Brendshme e Republikës së Shqipërisë kanë nënshkruar protokollin zbatues për marrëveshje qeveritare për regjimin e trafikut lokal në zonat kufitare, duke mundësuar jetuar lëvizjen e lirë të qytetarëve që banojnë në zonat kufitare në 26 vendkalime të veçanta kufitare. Prej ditës së sotme mbi 200.000 shtetas të Kosovës dhe Shqipërisë që banojnë në zona deri në 30 km nga kufiri toksor kanë të drejtë të kalojnë kufirin lirshëm dhe të qëndrojnë në zonat kufitare për arsye sociale, kulturore, familjare të tjera. Pjesëtarët e komunitetit serb nga veriu i Kosovës me 12 prill protestuan dhe kërkuan tërheqjen e njësive speciale të Kosovës nga i rajon, pas plagosjes së një bashkëqytetari të tyre. Protesta është mbajtur në Zveçan në rrugën kryesore e cila nga banorët lokal njihet me emrin të Ura Bistricës. Në atë vend është vendosur një njësi speciale policisë së Kosovës dhe me 10 prill aty ka ndodhur edhe një incident ku ka mbetur i plagosur personi me iniciale MJ. Në protest, serbët lokal kanë iniciuar dhe një peticion për tërheqjen e forcave speciale të Kosovës. Të tuburit mbanin parullat Evropa po shitet mbi ne. Nuk e keni vendin këtu. Stefan Milosh Milan Milan, kush është në radhë? Lista serbe partia më e madhe serbëve të Kosovës po vepron me mbështetjen e Beogradit. Më herët ka kërkuar gjithashtu tërheqjen e njësive speciale të policisë së Kosovës nga veriu, që është edhe një nga kushtet e tyre për t'u kthyer në institucionet e Kosovës. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Prishtinë ku një 15 vjeçare është përdhunuar dhe më pas është futur në bagazhin e një makine. Mediat e Kosovës raportojnë se 7 djem e kanë mbyer të miturën dhe e ka çuar në një hotel ku dhe e kanë përdhunuar. Më pas kur kanë dalë që aty, ata e kanë futur vajzën në bagazhin e makinës. Policia e ka ndaluar të rinë për kontroll dhe ka zbuluar 15 vjeçaren në mjet. Vajza është marrë në pyetje dhe ka deklaruar se ka kryer marrëdhënie intime vetëm me njërin prej tyre, por dyshimet janë se ajo është abuzuar nga të gjithë. Pritet kryerja e ekspertizës për të miturën, ndërkohë që bëhet me dije se të 7 djemt janë dërguar në paraburgim. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se asnjë armë, pajisje apo municion serb nuk i është shitur Rusisë apo Ukrainës, dhe se ata që pretendojnë të kundërtën janë gënjeshtar dhe duhet të kenë turp, sepse po i sjellin dëm e Serbisë. Në fund të shkurtit, disa media ruse njoftuan se 3500 raketa nga fabrika serbe Krušik ju dorëzuan forcave të armatosura të Ukrainës përmes Turqisë dhe Slovakisë, ndërkaq Ministria e Punëve të Jashtme e Rusisë njoftoi se ky informacion shkakton shqetësim të thellë. Lidhur me pretendimin se armët janë eksportuar në Ukrainë nga Serbia përmes Turqisë, Vučić e tha se ekziston mundësia që një pjesë e mallit të përfundoj diku tjetër. Portali rus Mash njoftoi mbi dyshime se 3500 copë raketa M21 grad, 122 mm të Krušik, ju dorëzuan forcave të armatosura të Ukrainës. Media ruse ka pohuar se arkat kanë fluturuar nga Serbia në Turqi, ku si ndërmjetës ka kryer tranzitin një kompani turke, përmes të cilës ngarkesa ka shkuar në Slovaki. Kjo nuk është afera e parë në të cilën Serbia akuzohet për shitjen e armëve në luftën ruso-ukrainase. Më 16 korik të vitit 2021 në veri të Greqisë, u rrëzua një aeroplan Ukrainas dhe u konstatua se po transportonte po në Bangladesh mina për shërbitje, të cilat kompania serbe Valir i bleu nga fabrika shtetërore Krušik. Dokumentet konfidenciale të zbuluara të Pentagonit pretendojnë se Serbia ka rënë dakord të dorëzojë armë në Kiev ose i ka dërguar tashmë ato, ndërsa ministri serb i mbrojtjes Miloš Vučević e mohon diçka të tillë. Është publikuar një gënjeshtër se Serbia po i shet armë Ukrainës. Qëllimi dikujt është padyshim që të destabilizojë vendin tonë, dhe ta fusë atë në një konflikt në të cilën ne duhet të marrim pjesë, u shpreh Vučević. Ministri nënvizoi se Serbia u shet armë paleve të treta që janë larg konfliktit dhe nuk kanë lidhje me të. E përsëris, Serbia nuk ka dërguar armë në Ukrainë dhe gjithçka që është publikuar për këtë temë janë spekulime të pavërteta, theksoi Vučević. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka takuar ambasadorin amerikan në Beograd Christopher Hill, të cilit i është ankuar për situatën në veri të Republikës Kosovës.
Ky takim i tyre ka ardhur pas rastit të plagosjes së një qytetari serb të veriut Kosovës, që dyshohet të jetë shkaktuar nga një pjestari policisë së Kosovës. Në njoftimin e tij, Vučić ka thënë se Republika e Serbisë po përpiqet të ruaj paqen dhe të siguroj një jetë më të sigurt dhe më të lehtë për të gjithë qytetarët me një politikë konsistente dhe të përgjegjshme, duke respektuar dhe zbatuar të drejtën ndërkombëtare dhe marrëveshjen e arritur në dialogun me Prishtinën. Presidenti i zgjedhur i Malit të Zi, Jakov Milatović, sa të mërkurën se zgjedhjet parlamentare duhet të mbahen sa më shpejt që të jetë mundur me pëlqimin e të gjitha partive. Presidenti aktual i Malit të Zi, Milo Đukanović, i cili humbi nga Milatović, në zgjedhje bërë rithirje për zgjedhjet jashtëzakonshme, dy ditë para raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale më 19 mars, i pyetur për të komentuar nismën e kryeministrit Dritan Abazović për anulimin e dekreteve të presidentit aktual Milo Đukanović, Milatović tha se e ka parë atë, por se për momentin nuk mund të thotë asgjë për këtë. Është e rëndësishme që Mali zi të ketë zgjedhje sa më shpejt që të jetë mundur, dhe kjo duhet të jetë me pëlqimin e të gjitha partive. Dëshiroj të ndërpres praktikën e Đukanović, e cila ishte në prag të keq përdorimit të sistemit. Gjërat duhet të zgjidhen përmes dialogut, ka thënë Milatović. Krimet serbe në Kosovë kanë ndodhur dhe ballafaçimi i Serbisë me të kaluarën e saj është në radhë të parë në interesin e vetë Serbisë. Kështu thot në intervistë për Radio Kosovën diplomati Michel Steiner, i shefi unimikut. Për sa kohë që Serbia nuk e bën këtë, do të sërëllatet si një zombi në historinë e saj, nënvizon Steiner. Teksa thekson se pavarësia Kosovës është fakt dhe realitet, dhe nëse Serbia refuzon të njohë këtë realitet, ky nuk është më problem për Kosovën, por për vetë Serbinë. Steiner ka folur edhe për përshtypjet për Kosovën që ka koha kur ka përfunduar mandatin si shefi unimikut. Gjatë kësaj kohe kemi parë ndërrim demokratik të qeverive dhe pushteteve, ndërsa janë zhvilluar mirë institucione shtetërore. Gjithashtu mund të shihet se ka pasur dhe një zhvillim politik të shoqërisë civile, e cila ka evoluar një shoqëri e dalë prej dhunës dhe luftës, në një shoqëri civile gjithnjë më stabile. Sipas një raporti, njeriu që zbuloi një sasi dokumentesh të klasifikuara ushtarake amerikane është një entuziast i armëve të 20-të të tij, i cili punon në një bazë ushtarake. Washington Post raporton se burri ndau informacione shumë të ndjeshme që zbulojnë dobësitë në mbrojtjen e Ukrainës, si dhe numrin e forcave speciale të Mbretërisë së Bashkuar, që dyshohet se janë aktive në këtë vend, me një grup prej rreth 2 duzina burrash dhe djemsh në platformën online Discord. Antarët e grupit thuhet se i thanë UEP-s, të gjithë kishin një dashuri reciproke për armët, pajisjet ushtarake dhe Zotin. Ai do të dërgonte transkripta thuajse fjalë për fjalë të dokumenteve të klasifikuara, që ai tregoi se i kishte sjellë në shtëpi nga puna e tij në një bazë ushtarake, dhe më vonë postoi fotografi të artikujve. Megjithatë, nuk mund të verifikojnë në mënyrë të pavarur detajin e raport, ndryshe Discord tha në fillim të kësaj jave se po bashkëpunon me një hetim mbi rrjedhjen masive të informacionit shumë të klasifikuar. Publikimi i dokumentave ka shkaktuar tronditjen në qeverinë amerikane, dhe jo vetëm. Është hera e parë që një koncept i këtill jugoslav për vetë menaxhim është ringjallur në kontekstin Kosovë-Serbi, thot profesori amerikan Daniel Server, i pyetur rreth asaj se si e sheh ai frazimin vetë menaxhim për komunitetin serb në Kosovë, dhe se a do të thotë kjo një autonomi politike, siç pretendon pala serbe, apo do të jetë thjesht një platformë për bashkërendimin e punëve të komunave të banuara me shumicë serbe. Server thot se përgjegjës për ngjalljen e këtij koncepti jugoslav është vetë kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Gjithashtu profesori amerikan shtron pyetjen se përse është zhvendosur referenca në komunitetin serb prej komunave të banuara me shumicë serbe. Por një gjë për të cilën Server asesi nuk e sheh të mundshme dhe të bëshme është që asociacioni komunave të banuara me shumicë serbe, i cili është në procesin e draftimit nga ekipi menaxhues, të ketë edhe pushtete ekzekutive. Kjo gjasë sipas tij ekziston një akt vendimi gjykatës kushtetuese dhe garancitë perëndimore. Në lidhje me atë se si e sheh ai pjesën e dytë të nenit 7, ku kërkohet formalizimi i statusit, disa thonë special, i kishës ortodokse serbe, dhe i pyetur se a e sheh se mund të shkohet në një farë varianti të marrëveshjes themeltare mes Kosë dhe Malit të Zi, Server thot se jo domosdoshmërisht. Nuk është e thënë që marrëveshja të jetë e llojit të njëjtë me të Malit të Zi, por një marrëveshje rreth statusit të kishës dhe pronave të saj, mua më duket një ide e mirë, theksoi profesori amerikan. Asociacioni komunave të banuara me shumicë serbe është në draftim e sipër, ndërsa draft statuti i parë pritet të bëhet publik javën në vijim. Hartimi i saj do të bëhet sipas marrëveshjes së viteve 2013 dhe 2015. Pala kosovare në bisedimet e Ohrit ka paraqitur tre shtylla, sipas të cilave ky asociacion është i bërshëm me këto kushte:
Kushtetuta e Kosovës dhe akt vendimi gjykatës kushtetuese i vitit 2015. Qëndrimi i BE-s i shprehur nga letra e ish përfaqësueses lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Federica Mogherini, dërguar ish kryeministrit Isa Mustafa, se ky asociacion nuk do të përbëjë nivel të ndërmjetëm të pushtetit, si dhe opdeti botuar më datën 31 janar të këtij viti nga Derek Çollet dhe Gabriel Escobar.